Nisur edicioni i radhës i evenimentit të teknologjisë për këtë vit DokuTech. Kjo ngjarje ka mbledhur ide dhe zbulime inovative nga mbar bota, duke përfshirë edhe universitete e shkolla vendore. Në mungesë të prezencës fizike, presidentja e vendit Vjosa Osmani hapi festivalin përmes një video, duke treguar rëndësinë e teknologjisë në paraqitjen e vendit tonë në botë. Çdo vit ngjarjet si DokuTech na kujtojnë se teknologjia është mbi të gjitha për njerëzit. Për të rinjt e të reja që ndrojnë, që guxojnë të thyejnë bariera, që mësojnë dhe besojnë se përmes dijes e inovacionit Kosova mund të lë gjurmë në botë. Të dashur miq, ashtu si në të kaluarën, populli ynë ka dëshmuar se nuk I friksohet së ardhmës, por e formson atë me duar të veta, me punë dhe me përkushtim. I pranishëm ishte dhe kryetari I Prishtinës Përparim Rama, ku tha se organizimet të tilla japin mundësi shkëmbimi idesh inovative dhe përvoja fitim prurse. Qyteti I së ardhmës nuk është vetëm hapësirë fizike, por një hapësirë jetese e digitalizuar që mëson dhe adapton. Çdo shërbim publik tani mund të bëhet pjesë e rrjetit të inteligjencës që bën jetën më të lehtë, më të sigurt dhe më të pastër. DokuTech bashkon folës ndërkombëtar, ekspozita inovative dhe aktivitete interaktive që lidhin të rinjt, profesionistët dhe sipërmarrësit e ardhshëm.